Janë zhvilluar ditën e sotme saxhot e violinës në shkollën Teftatash Kokoço në Korçë. Kanë qenë nxënësit e 9-vjeçares, të cilët janë nënshtruar këtij provimi mjaft të rëndësishëm të fundvitit, duke shpalosur punën e tyre, por edhe talentin në pjesët e përcaktuara për t'u luajtur në violinë dhe për të cilat janë praktikuar që më parë. Mësuesi violinës Erion Marku tregon se ajo që është më e rëndësishme për të ecur përpara dhe për të korur sukses është puna sistematike dhe e palodhur, ndërsa nga ana tjetër edhe talenti është një plus si madh për nxënësit. Sot do të zhvillohen saxhot e violinave, duke filluar domethënë nga klasa e parë, 2, 3, 4, domethënë radhë. Në 9-vjeçare flasim gjithmonë. Nxënësit kanë studiuar domethënë kanë punuar dhe sot do të pasqyrojnë atë punën e tyre domethënë që kanë investuar. Shpresojmë që çdo gjë do të shkojë mirë. Dhe Si shikoni talentet? Kemi talentet të rinj? Talentet të rinj, talentet gjithmonë ka, nuk janë të shumë të kuptohet, janë të rallë, por do më thënë ideja është të gjithdo gjë arrit me punë, edhe talentit do më thënë shkonë dhe një farmase, por pa punë asë një gjë nuk realizohet, do më thënë. Aji që punon, gjithmonë arrin aty ku duhet. Gjatë dy ditëve në vijim do të përfundojnë të gjitha saxhot për klasat nga e para në të nëntën në shkollën Teftatash Kokoço në Korçë, ndërsa më pas do të vijojnë edhe saxhot për nxënësit e gjimnazit.